Marcela Qerreti ka realizuar një intervist me Mario Allen, një talent në fushën e teknologjisë, cili ka kryuar një aplikacion i cili është i emërtuar si Mark App, një aplikacion ashtu si dhe Alexa, i cili të ndimon për jetën të ndet përdiqme. Do vi dita që dhe ne do komandoj muzikën në shtëpi, kondicionerin dhe sobën për me zërit tonë, dhe kjo është fantastike. Pra, do të kemi robot ndimues në shtëpi tonë në çdo moment. Sistem në kërra. E kini menduar ndo njërë që mund t'jetë dhe rrezikshme? Në përfit ma shumë, jo, kemi vërre. Jo, Lidia, si ku Alexa regulov shtëpin. Edhe nuk do të shkëri. Po, kam të një defekt nga Alexa edhe shtëpi ajo të... Po, nuk do t'i kemi shpit ajtë të zgjuara, sepse pushtojnë shumë dhe ne nuk kemi ende ajtë Alexa për të bler një shtëpi të tjil, por ta njëse me gjurat e vogla, që në këtë rast, kjo aplikacion në ndimojnë për muzikën, mund në ndimojnë për temperaturën e dhomës në të cilën jemi, por ndoshta në vijim duhet shumë rëndësishëm dhe për sigurinë dhe për dritat. Mirë, ne ndjekim intervistën që Marcela Qerreti ka zhvilluar me djalin në fjalë dhe duke qenë se sot është edhe dita e shkencës edhe e zhvillimit. E shohim së bashku. Mirëmëngjes, dashur teleshikues. Ditën e sotme do flasim për ditën botërore që është për shkencën, për paqe dhe për zhvillim. Ne sot do sjellim historinë e Mario Allës, që është një djalë 21 vjeç dhe i cili është i njohur për shpikjet dhe aplikacionet që ai ka ndërtuar. Por më shumë le të urojmë mirëseardhje. Mirëmëngjes Mario dhe shumë faleminderit për këtë lidhje Skype. Mirëmëngjes dhe faleminderit juve që më ftuat. Të lutem, më trego pak si lindi pasioni për teknologjinë, për zhvillimin dhe si është historia juaj. Në fakt, pasioni për shkencat dhe teknologji ka lindur që unë të shkoj. Çdo kush më pyet, do me thënë çfarë do të bësh kur të rritesh, unë gjithmonë i thoja, dua të bëhem shkencëtar. Edhe më pas kuptova se, mësova se si të programoj, edhe fillova duke u marrë me disa kryime të vogla ose projekte. Ja. Dashuria për shpikje dhe për teknologjinë lindi vetëm tek ju, apo ju keni pasur një shembull në familjen tuaj që e keni ndjekur dhe e keni pasur si mbështetje? Në fakt, besoj se kam qenë i pari, por gjithashtu babai im është një mësues fizike, kështu që kam mësuar pak nga elektronika edhe nga ai, edhe nga pasioni i tij për fizikën. Edhe kjo është ajo që ka më shtyu më tej që edhe të studioja për elektronikë dhe programim. Më trego pak si lindi ideja e parë për të shpikur dhe cili ka qenë projekti i parë që ju keni pasur? Në fakt, kjo është diçka për të qeshur, sepse ishim duke parë një video në YouTube të Mark Zuckerberg, i cili kishte krijuar një smart home. Edhe unë thjesht isha duke ndenjur me një shok edhe po i thosha që edhe unë ta bëj diçka të tillë. Edhe pastaj për 2 ose 3 ditë krijova një sitip gjën më të thjeshtë të mundshme e cila funksiononte. Edhe nga ato pastaj vazhdova të thjesht duke shtuar gjëra. Kur thoni 2-3 ditë dhe thoni që është shumë për ne të tjerët që nuk merrimi me zhvillimin dhe teknologjinë, duket një kohë shumë e pakët. Unë nuk po them se ishte diçka perfekte për 2-3 ditë, por të paktën kisha krijuar një sitip baze nga ku vazhdova të krijoj akoma edhe më shumë. Edhe 2-3 ditë më duket sikur ishte shumë kohë, sepse mund ta kisha bërë për edhe më shpejt. Më trego pak si reaguan njerëzit kur e morën vesh që ju kishit sjellë në jetë një aplikacion. Kjo është pak si e çuditshme në fakt, sepse nuk e di, më shikonin si diçka ndryshe, ndërkohë që unë jam thjesht si çdo person tjetër. Por ju dukej sikur kush e di se çfarë kisha bërë me pak fjalë, por në fakt nuk është diçka e madhe fare, është thjesht pasioni edhe dëshira për të krijuar diçka. Më trego pak si quhet shpika e parë. Emri i tij quhet është Mark, edhe pak a shumë gjithë e dinë Sirin edhe Alexan. Edhe Marku funksionon në një bazë të tillë, është një AI i cili mund të të kthejë përgjigje, të kërkojë në Google. Edhe pjesa më speciale rreth tij është që mund të kontrollojë edhe një shtëpi, edhe një maket të vogël shtëpie. Ti thjesht mund t'i thuash ndizi dritat ose mund t'i shkruash një mesazh nëpërmjet Telegramit ndizi dritat, edhe ai do t'i ndezë dritat tek ajo shtëpia e vogël. Jam krenar për të sepse isha mjaft i vogël kur e ideova si gjë. Edhe Dhe sa vjeç ishit? Isha tek 7 vjet vjeç. Më trego pak si vazhdoi projekti Mark, pasi ju e prezantuat me njerëz jashtë familjes tuaj dhe shoqërisë. Në fakt, në shkollën tonë erdhën disa nga ICT Awards Albania,
edhe aty thjesht unë kisha krijuar këtë gjë si një side project, mund të themi. Edhe thjesht bërë një prezantim aty dhe e pash aty ju pëlqeu shumë. Edhe kështu që vazhdova duke ju shtuar edhe më shumë funksionalitetet e tjera. Edhe fillova duke aplikuar, edhe dola edhe fitova çmimin si Rising Star, do të thënë yllin në rritje për vitin 2018. Edhe nga aty pastaj filloi edhe dëshira ime për të krijuar edhe më shumë gjëra, sepse kuptova që këto lloj shpikjesh ose mundimi që dikush dikush bën për të krijuar diçka, me të vërtetë shpërblehet. Edhe nga aty pastaj fillova duke marr pjesë në për hakathonat e tjera, edhe në për konkurset e tjera. Gjatë projekteve tuaja dhe gjatë punës që keni pasur, ka pasur momente që jeni mërzitur se projekti nuk ka shkuar ashtu siç duhet, ndoshta keni menduar dhe se keni dështuar? Çdo ditë në fakt. Kjo është shumë është një pyetje shumë e mirë, por që çdo ditë ndjesh sikur ke bërë diçka që nuk shkon ose diçka nuk është në rregull, por në fund të fundit nuk po e bën për dikë tjetër, po e bën për veten tënde. Edhe nëse nuk e bën ashtu siç ti do, të paktën po bën diçka ndryshe edhe po mundohesh për të krijuar diçka të re. Nuk është të thënë që të jetë perfekte. Kush ka qenë personi që ju ka mbështetur më së shumti dhe që ju e konsideroni si njeriu që ju ka dhënë një shtysë goxha të mirë dhe është personi idhull ndoshta dhe personi që besoni më së shumti? Nëse do të flasim për njerëz real, do të thosha familja ime edhe profesor Mojsi, i cili ishte një profesor në shkollën time të mesme. Gjithashtu, nëse do të flasim për karaktere filmash, do të thoja Iron Man ose Tony Stark më saktë, sepse ai është fiks një shpikës i cili krijon gjëra të reja edhe bën një ndryshim në botë. Cilat ishin projektet që pasuan në Mark? Cilat ishin në projektet që ju garua dhe në për konkurse të ndryshme? Pas Markut, sipas konkurseve të ndryshme, neve morëm pjesë, kemi edhe një grup me një grup shokësh, kemi marr pjesë në disa hakathona të tjera. Njëra nga më të rëndësishmet ishte Hack the Earthquake, pas tërmetit që ndodhi në Shqipëri, një komunitet programues ishte në Tiranë krijoi një hakathon. Edhe ne erdhëm me idenë për të krijuar një aplikacion, domethënë aplikacioni ekzistonte, por ne thjesht e improvuam atë aplikacion, e redizajnuam. Një aplikacion i cili mund të njoftonte njerëzit nëse ka një tërmet duke ndodhur ose nëse ka ndodhur një tërmet. Më trego pak cili është projekti për të cilën po punoni aktualisht. Atëherë besoj se të gjithë kemi marr ndonjëherë një kartë vizitë, edhe dim që nuk është se zgjasin shumë. Ose do ta hedhësh pas disa ditësh, ose thjesht do ta vesh në shtëpi në një cep që s'do e qesh më kur. Edhe me projektin tim që po merrem momentalisht, po mundohemi që ta ndryshojmë këtë gjë. Për shembull, nëse ti shkon edhe të blesh kartë vizita, do të blesh diku tek 500 copë ose 100 kartë vizita. Edhe do t'i japësh njerëzve, ndërsa neve po merrem me këtë kartën, është thjesht një kartë. Edhe nuk është se duhet t'i japësh një personi, thjesht e prek tek celularin, nuk e din nëse shifet. Edhe nëse e hap, do të hapi një profil ku ti do kesh gjitha kontaktet e tua. Edhe nuk do të duhet që të shohësh numrin e kartës ta shkruash në celular. Thjesht shtyp një buton edhe kontakti jot regjistrohet automatikisht, ose mund të shtypësh një buton që shkosh në Instagram ose në Facebook. Çdo gjë është e gjitha virtuale, ti thjesht ke një kartë. Nuk është se do të duhet mbash me vete 100 karta, le të themi. Edhe e bukur e këtij projekti, domethënë është si një CV lëvizëse. Sigurisht. Edhe e bukur e këtij projekti është që në mbar botën krijohen diku tek 100 bilion karta çdo vit. Edhe të gjithë këto karta kontribuojnë, edhe statistikat kanë treguar që 90% e këtyre kartave hidhen brenda javës. Edhe të gjitha këto karta janë diku tek 6 milion pemë. Do të thënë 6 milion pemë në gjithë botën priten vetëm për të krijuar kartë vizita, të cilat hidhen. Kjo nuk është pak, nuk bën sens edhe për epokën që jemi duke jetuar në këtë kohë teknologjie. Ne akoma po përdorim kartë vizita letre, të cilat hidhen. Edhe me anë të këtij projekti neve po mundohemi që ta ndryshojmë të
këtë mënyrë të komunikuarit. Cilat janë konkurset në të cilat ju keni marrë pjesë gjatë këtyre viteve? Atëherë, le të themi, nuk është fiks karrierë që kemi vitin e mirë fillova me ICT Awards Albania, fillova që përmin Rising Star ose Yllin në Ngritje. Pastaj fitova Super Generation, e cili ishte një startup, një konkurs startupesh. Edhe më pas kanë qenë disa hackathona, si përmenda të Hack the Crisis ose Hack the Earthquake. Edhe eventi i fundit që kemi marrë pjesë quhet Web Summit, i cili bëhet në Portugali. Edhe është summiti më i madh i teknologjisë në Europë. Do me thënë aty brenda ka njerëz nga ka kompani të mëdha si është Apple, Amazon, Google etj. Edhe ne thjesht po prezantonim projektin me karta që sapo ju tregova, ku arritëm të merrnim disa klientë shumë të mëdhenj nga vende të ndryshme të botës, si për shembull nga Brazili ose nga Amerika, të cilët kanë porositur mbi 200 karta. Edhe karta, por jo karta plastike, por karta të bëra nga bambuja, të cilat bën të njëjtën gjë. Edhe e bukur fare është se këto karta do prodhohen në Shqipëri. Edhe ja. Ky është një lajm i mirë edhe për Shqipërinë, apo jo, sepse hap një vend punësimi për Shqipërinë. Besoj se po. Për mendimin tim duhet të jetë një lajm shumë i mirë. Kush është ëndra juaj më e madhe dhe synimi që keni? Ndoshta të jeni Mark Zuckerberg apo diçka më shumë se Mark Zuckerberg? Mark Zuckerberg feeds on people's data, edhe unë dua ta bëj atë. Por besoj se synimi im në jetë do të ishte thjesht të jetoja në një vend të qetë, të kisha shumë teknologji rreth meje, edhe thjesht të bëja ose të krijoja çfarëdo lloj gjëje që mund të imagjinoj. Kjo do të ishte jeta perfekte për mua, besoj. Mario, ju jeni 21 vjeç, por më thoni pak se ku e shikoni veten pas 10 vitesh? Ku e shikoni veten kur të jeni 31 vjeç? Me shumë mundësi, drejtori ose pjesë e bordit të një kompanie mjaft suksesshme, duke krijuar produkte ose duke zgjidhur problemet që me të vërtetë kanë rëndësi në botë. Mario, të falenderoj shumë për këtë lidhje Skype dhe urojmë që herën tjetër të kemi në studio dhe me projekte sa më të mëdha. Shumë faleminderit.